kishte një tentativë të orkestruar pas seancës ku kryeministri u përball me përgjigjen reale të Sky për të bërë pis cilin do që ka vendosur të thotë të vërtetën në këtë vend. Ky ishte reagimi i parë i kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas njoftimit të SPAK se mesazhet e publikuara në të cilet flitej se eksponent të krimit i kishin dhënë gazmen Bardhit 100.000 euro për fushat ishin të rreme. Sipas Bardhit, është një tentativë për të intimiduar e bërë pis opozitën. Brenda një jave mori përgjigjen e merituar. Nuk mund të fshihen lidhjet e Edi Ramës dhe eksponentëve të tij me krimin organizuar, duke fabrikuar, duke manipuluar, duke sajuar mesazhe. Nga ana tjetër, Bardhi kërkoi nga SPAK zbardhjen e plotë të kësaj sajese dhe gjetjen e përgjegjësve. Un kam besim që është në interes edhe të vetë prokurisë posaçme për të zbuluar autorët e këtyre sajimeve, sepse nuk është vënë në lojë vetëm po themi figura ime, sepse ajo ishte një çështje që zgjati vetëm një javë, që kjo ka dëmtuar dhe reputacionin e SPAK-ut, sepse është pretenduar që janë dokumenta që disponohen nga prokuria e posaçme dhe është dhe në interesin e tyre që ta sqarojnë rastin, të analizojnë përgjegjësitë e autorëve dhe motiveve të tyre. Referuar mbledhjes së grupit, Bardhi theksoi se do të vijohet aksioni në parlament, sikur edhe në seancat e kaluara.